Do të ndikim tani një deklarat për media në të ndërruar shikues nga Lëvizja Shqipëria Bëhet. 2020 është parashikuar si një detyrim për ta garantuar edhe për ata shqiptarët e cilët jetojnë jashtë Shqipërisë. Gjithashtu edhe në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese, në vitin 2022, në dhjetor të vitit 2022, lihet një kohë prej rreth një viti për të garantuar të gjitha afatet edhe procedurën për votën e diasporës. Prandaj ne jemi këtu sot për të dorëzuar të 140 deputetëve këtë projekt ligj dhe për të kërkuar që të marrin të gjitha hapat e nevojshme për ta filluar ta diskutojnë dhe për të filluar procedurën që vota e diasporës të garantohet në mënyrën e durë dhe brenda afateve të duhura. Ky është një hap i parë që ne do të hedhim, nëse nuk do të merret parasysh nga deputetët dhe nga Kuvendi, do të vijojmë me mbledhjen e 20.000 firmave të cilat qytetarët do t'i dorëzojnë për të patur një nismë qytetare ligjore për të garantuar, siç e thash, votën e diasporës dhe të gjitha atyre shqiptarëve të cilët jetojnë jashtë vendit, të cilët kontribuojnë jashtëzakonisht shumë për vendin, që e kanë të drejtë kushtetuese, por që kanë gjithashtu edhe të drejtë, po ashtu si shqiptarët e Kosovës dhe si shumë vende të tjera, të votojnë nga vendet në të cilat jetojnë. Kështu që ne jemi këtu sot pikërisht për të garantuar që ligji shqiptar parashikojë të gjitha procedurat dhe mundësitë që ata të votojnë nga aty ku ndodhen. Në fakt ky është një debat i cili vota e diasporës, të paktën është një debat i cili është bërë mes partive politike prej rreth një viti, ndërkohë që edhe vendimi i gjykatës kushtetuese që mbaron në janar nuk është respektuar dhe nuk është marrë parasysh. A keni patur ju diskutime të paktën me disa nga deputetët e parlamentit nëse do të merret parasysh dhe nëse ndoshta ka një konsensus? Mirë, do të shkëputemi nga Lëvizja drejt për drejt për të kaluar tani te konferenca për shtyp e ish kryeministrit Sali Berisha. Ekipit juristëve të Shqipëria Bëhet.